Ajo që mendoj është... Do më thënë, ideja është thjesht të dëgjojmë pa kënaqësi të biznesit, apo të japim atyre edhe një zgjidhje të supozuar? Unë mendoj që është një sinjal shumë i fortë që Partia Demokratike do kthehet tek shtylla kurizore e saj, që duhet të jenë patjetër sipërmarsit në këtë vend, të cilët unë në hapjen e tryezës i etiketova heronjtë e heshtur të këtij tranzicioni, sepse me të vërtetë janë heronjë. Janë ata që kanë financuar të mirat publike, aparatin shtetëror, aparatin privat, punësojnë diku te 400 persona në Shqipëri, vetëm kjo fasho, pra biznesi vogël dhe i mesëm, të vërtet mos kenë përqindjen e lartë në prodhime e brendshëm bruto, por është një shpërndarje në bazë, e cila kuron shumë probleme sociale dhe pikrisht ndalon atë emigrim masiv që ne do mundojmë të shmangim. Unë mendoj që ishte një sinjal shumë i mirë, sepse po qarkullon prej javësh një draft ligj, disa shashka të hedhura nëpër media, që taksimi do ndryshoj, jo vetëm për profesionet e lira, po do ketë dhe probleme për të ardhurat individuale, të cilat normalisht biznesin e vogël unë nuk di ta ketë në pronësi alien, janë individ, dhe normalisht të gjithë do preken po ashtu dhe shitblerjet e pronave, real estate-i, sistemi bankar i kreditdhënieve. Dhe kemi parë që ky destabilitet fiskal që po ndodh prej 8-9 vitesh, ku ne kemi ndryshuar disa paketa fiskale, kemi bërë disa aksione kundër informalitetit, ka treguar që rezultat nuk jep. Pra, ka mbledhur dhe më pak para, dhe ato para që janë mbledhur janë shpenzuar në mënyrë që nuk ka kthyer investime, pra rikthime në ekonomi. Dhe një nga faktet kryesore që është që në 9 vite borxhi publik që Shqipëria ka marrë është 4 miliard euro dhe prodhimi brendshëm bruto është rritur me 3.6 miliard euro. Nëse do e shpjegoni me terma pak më popullor, do është të shkosh në bank, marrësh kredi 400 mijë euro dhe të realizosh vetëm 360 mijë euro xhiro. Pra, tregon në rastin më të mirë një paaftësi për të investuar dhe marr gjëra mbrapsh, në rastin më të keq një makuteri për të vjedhur ato dhe për të shpenzuar administratori që ne kemi vënë në krye, që pikrisht shteti, qeveria i ka keq administruar dhe ne sot tërkohës do vuajmë për të gjetur fonde të reja dhe kjo nuk vjen thjesht duke mbytur biznes e volet mesëm. Unë vetë kam studuar dhe jetuar në Angli, dhe ajo që kam parë atje është një kulturë komplet tjetër, ku biznesit vogël dhe të mesëm nuk preken, pra mund të them që nuk shkelin kur njerëzit e taksave në ato. Dhe kjo nuk ndodh vetëm në Angli, në fakt ndodh në vendet tjera të Evropës. Pikrisht, po për përmend Anglinë sepse... Ka një tolerancë ndaj. Sepse Anglia mbahet si shteti që ka taksat e larta, por të biznesi vogël dhe i mesëm, ata i japin dy zgjidhje. Zgjidhja parë është rri pa punë dhe merr ndihmë sociale. Tani mos harojmë që në Shqipëri ndihma sociale nuk është as 30 euro në muaj. Të ishte të paktën 300 euro në muaj ndihma sociale, sa që është paga minimale, atëre ka drejt shteti që t'i kërkoj çdo biznesit vogël dhe të mesëm që kujdes mos vjedh. Por kur ai të lë, opsioni i parë është të vdesësh për bukë dhe opsioni i dytë është të dalësh bësh biznes, por kur do të frikson me bërë biznes, kjo është e gabuar. Pra, dikush që merr biznes vogël dhe të mesëm në një vend evropian, falenderohet nga shteti në atë parë që s'po merr ndihmën sociale. E dyta është po, që çdo lloj informaliteti që mund të ekzistojë te biznesi vogël dhe i mesëm, është 100% e garantuar që ajo para do investohet përsëri dhe do konsumohet në ekonominë e brendshme. Se nuk janë njerëz që dinë të çojnë paratë nëpër offshore. Dhe pikërisht shtetet të fuqishme në Europë merren me korporatat e mëdha për të parë fitimet e tyre maramëndse, i çojnë nëpër offshore apo i reinvestojnë në vendin që duhet me të vërtetë të investojnë. Shqipëri ndodhe kundërta. Ne dimë që kompanitë e mëdha dolën Panama Paper, dolëm dhe ne atje. Si shumë vende të tjera të tjera. Pra, unë shikoj një të kurje të prodhimit brendshëm bruto me këtë aksion që ata pretendojnë të bëjnë. Dhe pikrisht ky ishte sinjali i Partisë Demokratike që do kthehemi tek temat kryesore, tek temat që me të vërtetë ndikojnë në jetën e përditshme të qytetarit, dhe mos harojmë që rreth 50% e punësorëve në Shqipëri janë pikërisht të kësaj fashoje, të cilët duhet të mbrohen, janë pikrisht ata heronjtë e heshtur.